Tak jest, ale jaka surpresa. Nie myfty, że sotka Boga plepnie si me fjallet të urta. I palodhu në këto male, lart i ngre vlerat islame. Dur të vite për këtë një, i bje posës anë për anë, me shpirt pastër, me shpirt human, si i boron nga mirësia, i bekum nga perëndia. I palodhu plot energji, e pret puka në gjithë shpi, fjalla ti, bukur t'i gënë në fetfa, kur ligëron. Ndjenë nga goja veç të vërteta, vlerë hynore, thot, është bashkjetesa. Në këtë bjesh të mazis, ka shtru sofrën e harmonis. Fe e faqës është islami, rëtë dhe kofës zoti o gëzim kopani, për fëndjet kryt miftenis, meri pukës i muslimanis. Një falimere, gjithë.